Shoku im ishte I famshëm për trajtimin me rukje të atyre që vuanin nga sëmundjet shpirtërore. Nganjëherë ai u bënte rukje atyre që u ishte bërë magji ose ishin smur nga syri keq. Një herë ai më tregoi. Një ditë, njëri nga tregtarët e njohur erdhi tek unë, pasi ankohej për dhimbje në dorën e tij të majtë. Duke I qartë se kishte dhimbje të madhe. Fytyra e tij ishte ngrysur ndërsa sytë ishin errësuar. Ai ul përpara meje I shqetësuar dhe më tha: "O hoxh, më bëj rukje." E pyeta: "Çfarë është problemi?" Ai më tha: "Kam një dhimbje të madhe. Nuk e di shkakun." U kontrollova tek mjeku dhe pas analizave, gjithçka doli të ishte në rregull. Nuk e di çfarë më ka ndodhur. Ndoshta e kam nga syri I keq. I bëra rukje dhe u luta për të. Ai erdhi të nesërmen dhe përsëri bëra rukje. Kjo vazhdoi për 5 ditë radhazi. Ditët kalonin, por dhimbja vetëm sa I shtohej. Një ditë u tregova I hapur me të dhe e pyeta: "O filan, ndoshta këtë e ke nga lutja ndonjërit që I ke bërë pa drejtësi në pasuri, në trup, në nder ose në diçka tjetër?" Fytyra e tij ndryshoi dhe ai e ngriti zërin. "Unë I kam bërë pa drejtësi dikujt? Çka? Unë jam njeri fisnik." E ruajtë gjaktëtocin nga zemrimi I tij pa vend dhe I kërkova falje. Ai shkoi. Mirë po u kthy pas 10 ditësh. Por çudi ishte shëndoshe mirë. Ai këmbguli të puthte ballin dhe duart e mia. Pastaj ai tha: "Pasha Allahun, ti je shkaku I shërimit tim pas mirësisë së Allahut në mua." E pyeta: "A ka pasur efekt në ty?" Ai tha: "Kur dola nga ti dhimbja më shtua dhe fjalët e tua jetonin në veshët e mi. Mos valli kisha bërë pa drejtësi ndokujt. Atëherë më kujtua se kur e kam ndërtuar shtëpinë, pranë saj ka qenë një tokë, të cilën dëshiroja ta blija për shkak se më duhej për kopësht të shtëpisë. Megjithatë toka ishte e disa jetimve dhe nënës së tyre. I dërgova një kërkesje të mashis të tokën. Mirë po ajo refuzoi dhe tha: "Çfarë të bëj me paratë nëse e shes atë? Do ta lë tokën ashtu siç është derisa fëmijët të rriten. Atëherë ata do ta shfrytëzojnë." U përpoqja ta bindja dhe I josha me çmim të mirë po ajo refuzoi. Por unë nuk dorëzohesha, sepse toka ishte me rëndësi për mua. E pyeta: "Atëherë çfarë bëre?" Ai tha: "E mora tokën me një dokument falsifikuar dhe e mora lejen për përfshirjen e tokës në ndërtesën e shtëpisë." I thash: "Ç'u bë me gruan dhe fëmijët?" Ai tha: "Ajo e mori lajmin dhe vintet e vendi, I shikonte punëtorët duke punuar në tokën e saj. Ajo I ofendonte ata dhe qante. Mirë po punëtorët mendonin se ajo ishte e çmendur dhe nuk I kushtonin vëmendje. Pastaj më kujtua se ajo I ngriste duart dhe lutej duke qarë. Prej atëherë më filloi dhimbja. As nuk flija si duhet natën e as nuk pushoja ditën nga dhimbja. Mirë atëherë, si veprove me të?" e pyeta unë. Ai tha: "Shkova tek ajo, I kërkova falje në mes lotësh. I ofrova një tokë në një vend më të mirë se ku e ka pasur tokën. Ajo u pajtua, u lut për mua dhe më fali. Pastaj kur u ktheva në shtëpi u drejtova Allahut me lutje dhe pendim, derisa dhimbja filloi të më paksohej dhe më në fund mund dal krejt. Të gjitha falënderimet I takojnë Allahut." Me këtë tregim nuk dëshiroj të them se çdo sëmundje vjen si ndëshkim nga Allahu për robën e vet, sepse edhe pejgamberët edhe njerëzit e mirë, të cilët kanë qenë më së largu dobësive njerëzore, gjithashtu janë smur. Megjithatë, atë që dua ta nënkuptoj është se nëpërmjet sëmundjes Allahu e largon arrogancën, vetpëlqimin dhe mendjemadhsinë nga robi I tij. Nëse njerëzit do të mbesin gjithmonë me pasuri, me pozita të larta, me shëndet dhe fëmijë, ata do t'i kalonin kufijt dhe do të harronin natyrën e begative të tij. Nganjëherë Allahu I dërgon njeriu sëmundje dhe me këtë mënyrë ai sëmuret pa vullnetin e tij. Ai nuk ka forcë ta ndihmojë veten, e as t'i sjell dëm, e as të sjell vdekje dhe as jetë. Nganjëherë ai dëshiron të kuptojë diçka, por nuk mundet, dhe ai dëshiron të mbajë mend diçka mirë po harron. Nganjëherë ai dëshiron gjëra në të cilat ka shkatërrim dhe nuk I pëlqejnë gjërat në të cilat ka mirësi. Në fakt, ai nuk është I sigurt në asnjë moment gjatë natës ose ditës nga marrja e të pamurit dhe dëgjimit prej Allahut. Ndoshta Allahu mund t'i marrë mendjen ose t'i marrë të gjitha begatit që ja ka dhënë. Kush është më I poshtëruar se sa një robë mendje madh?
Sa mirë do t'ishte që ai ta njihte veten e tij. Allahu gjithashtu e godet një rob të tij me sëmundje dhe dobësi, kështu që ai të dekurajohet nga veprat e këqija dhe t'i kthehet atij në adhurim dhe lutje. Ky është sekreti sa i përket pranimit të lutjes së këtyre njerëzve, të sëmurit, të shtypurit, udhëtarit dhe agjëruesit. Kjo është për shkak të aftësisë së tyre me Allahun, thyerjes së zemrës së tyre, vetmisë së udhëtarit, lodhjes së agjëruesit, përuljes së të shtypurit dhe dhimbjeve të sëmurit. Andaj, lavdërimi i takon atij, i cili e mëshiron atë që i ka sprovuar dhe i sprovon me mirësitë e tij ata që dëshiron.